السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت خلیفۃ المسیح اول Hazrat Kalifi I parë I Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu ka pasur një lidhje jashtëzakonisht të sinqert e të dashur me Mesiun e premtuar alayhi salatu wassalam, dhe këtë e di çdo ahmedian I cili që ka lexuar apo ka dëgjuar rreth tij. Vetëm për hir të Zotit, lidhja me Hazrat Mesiun e premtuar alayhi salam, lidhje vëllazërore edhe dashurie që ka pasur Hazrat Kalifi I parë I Mesiut premtuar para Hazrat Maulana Nuruddini, është një shembull. Nëse do të shikojmë shembullin më të lartë të bindjes ndaj Mesihut pas deklaratës së Bejtit, ai është I Maulana Nuruddinit. Nëse do të kërkojmë shembullin më të lartë të përmbushjes së Bejtit përballë të gjitha lidhjeve të kësaj bote, ai është shembulli I Maulana Nuruddinit. Nëse do të kërkojmë shembullin më të lartë të shërbimit ndaj porosive të Mesiut të premtuar alayhi salam, ai është shembulli I Maulana Nuruddinit. Nëse do të kërkojmë shembullin më të lartë të përullësisë dhe modestisë përpara Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam, atëherë ashtu siç na tregon historia e xhamatit, ai është shembulli I Hazrat Maulana Nuruddinit. Edhe më pas, edhe imami I kohës, Hazrat Mesiu premtuar alayhi salam, I dha standardin, pra I dha atë nder këtij njeriu që nuk gëzoi askush. Mesiu premtuar Islam në një varg në gjuhën perse thot që khush bude agar har yek zamat Nureddin bude. Ky është ai nderi I madh që I ka bërë me imami I kohës Maulana Nuruddinit, që për të gjithë ndjekësit e tij ka caktuar si standardin e Maulana Nuruddinit. Edhe thot që po të kem të gjithë ahmedianët, po të kem si Nuruddin, atëherë kjo më mjafton që të sjell një revolucion.
Hazrat kalifi i dytë i Mesiut të premtuar radhiyallahu anhu ka përmendur ngjarje të ndryshme të kalifit të parë. Duke lexuar këto ngjarje ne shohim lidhjen e veçantë që ka pasur midis nxënësi dhe mësuesit. Ne shohim pamje të mbreslënse të parullësisë, modestisë, shembuj të lartë të besnikërisë dhe sinqeritetit. Hazrat kalifi i parë i Mesiut të premtuar ka qenë jashtëzakonisht sakrifisbërës. Hazrat kalifi i dytë thotë se një herë Mesiu premtuar Islam i tha Maulana Nuruddinit që unë kam marrë shpalljen se nëse do të ktheheni në vendin tuaj, ju do ta humbni nderin, do ta humbni pozitën. Kjo ishte shpallja. Në atë kohë Hazrat Maulana Nuruddini po ndërtonte një shtëpi madhështore në vendlinjen e tij. Edhe kalifi i dytë thotë se unë vetë kur kam shkuar në Bera, pra në vendlinjen e tij, e kam parë atë shtëpi. Ajo kishte një sallë të madhe ku ai kalif, pra Maulana Nuruddini kishte menduar se do të mbante vaze, edhe kishte edhe një klinik, nga që ai ishte edhe mjek. Në kohën kur Maulana Nuruddini ju bind dëshirës së imamit të kohës, duke mos shkuar kurrë në vendlinjen e tij, atëherë ky investim i tij ishte i jashtëzakonshëm. Por në çmë mënyrë vallë ju përgjigj fjalës së imamit të kohës. Disa njerëz madje i kanë thënë në Maulana Nuruddinit që të paktën të shkonte një herë ta shikonte se si ishte situata e shtëpisë. Edhe ai tha që derisa atë e kam lënë për hir të Zotit, çfarë nevoje kam që ta shoh prap? Duke treguar një ngjarje tjetër, Hazrat kalifi i dytë tregon që disa nga pjesëtarët e strukturës së anxhumanit, pra të xhamatit, kishin filluar të mendonin se ata kanë çdo fuqi, edhe materializmi filloi t'i pushtonte. Atëherë shpesh ndodhte që ata në çështje të ndryshme mbanin një krah, edhe kalif, pra Maulana Nuruddini edhe Hazrat kalifi i dytë mbanin qëndrimin e kundërt. Dhe shpesh bëheshin edhe debate midis këtyre dy palëve. Dhe në një rast i tillë ishte edhe për çështjen e asgjësimit apo të lënies në fuqi të shkollës që kishte nisur Mesiu premtuar Islam, e cila ishte një shkollë edhe fetare edhe laike. Çështja u zgjat edhe u mendua që kjo çështje të paraqitet tek Mesiu premtuar Islam për gjykim. Duke përmendur pikërisht këtë çështje, kalifi i dytë tregon që Mesiu premtuar alayhi salatu selam, pra gjatë kohës së Mesiut të premtuar alayhi salam, disa njerëz kishin tentuar ta zhbënin shkollën që ishte edhe fetare dhe laike, që kishte nisur vetë Mesiu premtuar alayhi salam, duke dhënë justifikimin që xhamati nuk ka më mundësi ta mbajë këtë shkollë. Edhe këtë investim, këto para të përdoreshin diku tjetër. Edhe imagjinoni, thot kalifi i dytë, që në atë mbledhje 1/2 person, njerëz, pra, kishin mbetur në krahun e mbajtjes së shkollës, edhe gjithë të tjerët ishin kundër. Edhe 1/2 kur them sepse ishte njeriu i parë ishte kalifi i parë, pra Maulana Nuruddini, edhe i dyti kam qenë unë, që atëherë kam qenë fëmijë. Hazrat Maulana Nuruddini, nga respekti ndaj Mesiut premtuar Islam, asnjë gjë nuk thoshte para tij, por nga që unë isha fëmijë, më çonte mua ti tregoja çështjet me Mesiut premtuar Islam dhe unë ashtu e bëja. Kështu që edhe në këtë rast, Zoti i Madhrishëm na dha sukses që kjo çështje shkoi tek Mesiu premtuar Islam
në një kohë kur gjithë antarët ishin kundër nesh, madje aq shumë saqë na thonin se ne jemi bërë gati mohues, duke thënë se ne po përkrahim laicizmin, gjuhën angleze, etj, edhe nuk e përkrahim gjuhën arabe, sepse ata thoshin se mjafton të mbetet një shkollë për arabisht edhe gjithë pjesën tjetër ta zhbënim. Mesiu premtuar selam kur e dëgjoi çështjen, na përkrahu ne të dy, edhe mendimin e të gjithë njerëz antarëve të tjerë e anuloi. Kjo tregon edhe për ulsin e madhe që kishte Hazrat Kalifi i parë ndaj pra Maulana Nuruddini ndaj imamit të kohës, ndaj Mesiut të premtuar alayhis salam. Tani duke treguar edhe lartpamësinë e Hazrat Kalifit të parë, pra të Maulana Nuruddinit radhiyallahu anhu, Hazrat Kalifi i dytë thot që kombet ndërtohen nga individet. Individet e bëjnë kombin, kombi i bën individet. Në fillimet e tyre gjithmonë nevojiten njerëz të fuqishëm, mendje mpret, mendje ndritur, dhe kur ata rriten dhe ata japin forcë kombit të tyre. Kjo ndodhi pikërisht edhe me xhamatin ton, xhamatin e Ahmedia, kur Mesiu premtuar selam deklaroi të ishte prej Zotit, Zoti i dha njerëz kaq mendje ndritur, të cilët e fuqizuan xhamatin, edhe dhan shërbime të tyre të vyera xhamatit të Zotit. Ata u bën krahët, u bën ndihmtar të fuqishëm të Mesiut të premtuar alayhis salam. Njëri prej tyre ishte pikërisht Maulana Nuruddini. Përpara se të deklaronte për profet Mesiu premtuar alayhis salam, që atëherë Maulana Nuruddini e njifte Mirza Sahibin, pra Mirza Ghulam Ahmedin, themeluesin e xhamatit. Dhe ai kishte lexuar disa libra të tij. Kur Mesiu premtuar alayhis salam deklaroi të ishte Mesih, atëherë shkruaj disa çështje rreth profetizmit në librat e tij të parë, siç ishte Fitoria e Islamit dhe Tawdih Maram, pra një libër tjetër, dhe një njeri që ishte kundërshtar i Mesiut premtuar selam dhe paragjikonte shumë, i pakta libra kur akoma nuk ishin të botuara mbase i kishte parë dorëshkrimin ose në shtypshkronje, edhe kur i lexoi disa rreshtat, ai u gëzua pama, sepse mendoi që tani Maulana Nuruddini do të dalte do të kundërshtonte Mirza Ghulam Ahmedin. Edhe ai i mori ato dorëshkrimet dhe vendosi që të shkonte, që të udhëtonte në qytetin Xhamu, ku gjende Hazrat Maulana Nuruddini, edhe mendoi se do t'ia tregonte këto rreshtat, edhe do ta binte se Maulana Nuruddini se Mirza Ghulam Ahmedi nuk është në rrugën e drejtë. Edhe kështu Maulana Nuruddini do ta linte, do të hiqte dorë nga mbështetja ndaj Mirza Sahibit. Kështu që dua t'ju bëj qartë që Mesiu premtuar selam kur e mori bejtin, atëherë nuk i kishte shkruar këto libra. Këto libra janë shkruar 2 vjet pasi që kishte marrë bejtin. Kështu që ai personi në fjalë udhtoi avash deri në Xhamu me jo vetëm, por me njerëzit me bashkëmendimtarët e tij, edhe shkoi në shtëpinë e tij dhe i tha që dua të diskutoj për një çështje me ju. Ai tha patjetër. Ai tha, ju pyes se nëse dikush deklaron se unë kam ardhur si profet pas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, çfarë mendimi do të keni rreth tij?
ai kishte menduar se kishte shkuar tek një hoxh, por ai nuk dinte se kishte shkuar tek një njohjes i Zotit. Një njeri i cili do t'i bënte shërbime të vyera Islamit. Hazrat Kalifi i parë, pra Maulana Nuruddini radhiyallahu anhu, ju përgjigj që përgjigja do të varet nga gjendja e deklaruesit. Nëse deklaruesi është në rrugën e drejtë dhe i sinqert, atëherë unë mendoj se unë duhet të jem i gabuar. Por nëse ai nuk është i sinqert dhe nuk është në rrugën e drejtë, ne do të gjykojmë se ai është gënjeshtar. Kalifi i parë vetë tregonte se kur personi në fjalë dëgjoi përgjigjen time, ai më njëherë tha, edhe ky që nga lajthitur. Nuk kam nevojë më që të diskutojmë me të. Ai gjithashtu thoshte se kur ai tha fjalë të tilla, i thash më thuaj se çfarë ishte problemi, si është problemi. Edhe ai tha se problemi është se Mirza Sahibi juaj ka deklaruar se ai është i ngjashëm me një profet. Kalifi i parë, pra Hazrat Maulana Nuruddini, kur e dëgjoi këtë, ai tha se çfarëdo që ka shkruar Mirza Sahibi është saktë, edhe unë e besoj. Një tjetër ngjarje e cila drejt për drejt nuk është e lidhur me Hazrat Kalifin e parë, por tregon shumë gjëra rreth tij. Kjo ngjarje është e lidhur drejt për drejt me motrën e tij, të cilën kur Hazrat Kalifi i parë i bëri tabligh, ajo e pranoi xhamatin. Ajo ishte ndjekse e një piri tjetër, pra piri, domethënë një prisi tjetër. Ajo erdhi në Kadian dhe në dorën e Mesihut e Premtuar Selam bëri bejt. E kur u kthye, prisi i mëparshëm i saj e pyeti, çfarë të ndodhi ty që ti e ke pranuar Mirza Sahibin? Më duket se ty të ka nxitur Nuruddini, vëllai i yt. Ajo tha, po, ashtu është, unë e kam pranuar. Edhe ju ankua më pas vëllai të vet. Edhe Maulana Nuruddini tha se shkoa tek ai dhe pyete se bëj një pyetje. Thuaj që unë e kam pranuar Mirza Sahibin. Dhe nëse nuk do ta pranoje, në ditën e gjykimit do të hash plaka. Edhe çfarë do të bëni ju atë ditë, pra ditën e gjykimit? Edhe kur ajo e bëri këtë pyetje këtij prisit, atëherë ai tha që shiko, kur do të kalosh ti urën e Siratit, mos u shqetëso. Unë do të marr të gjitha gjunahet, edhe ti futja vrapit dhe hyr në xhenet. Motra e Maulana Nuruddinit e pyeti, po ti ku do të shkosh? Edhe ai ju përgjigj, kur do të vi engjëlli i xhenemit për të më marrë mua, unë do të nxjerr sytë e mi të kuq edhe i them, a nuk të kam mjaftuar sakrifica e gjyshit tim Imam Husajnit që po më merr në pyetje mua sot? Dhe ai engjëll do të turprohet edhe do të largohet, ndërsa unë do të kërcej edhe do të futem në xhenet. Kjo ishte përgjigjja e atij prisi. Hazrat, duke treguar një ngjarje tjetër të Hazrat Kalifit të parë, e cila tregon modestin dhe bindjen e tij ndaj Mesihut Premtuar Selam, Hazrat Kalifi i parë tregon, Hazrat Kalifi i dytë tregon që në një mbledhje ku ishin Ahmedian të ndryshëm bashkë me Mesihun e Premtuar Selam, edhe aty ishte i pranishëm edhe Hazrat Kalifi i parë, pra Maulana Nuruddini. Dhe ai ishte ulur si gjithmonë, duke ngritur gjunjët edhe duke i kapur ato me duart e tij edhe kokën poshtë.
Dhe po flite rreth poligamis, edhe Mesiu premtues selam po thoshte se a mendon thoshte se nëse antarët e xhamatit do të martohen me më shumë se një grua, a do të mund të zgjeronin xhamatin kështu. Edhe gjatë bisedës e sipër Mesiu premtues selam ju drejtua Molana Nuruddin sahibi dhe tha: "Moli sahib, si mendoni ju?" Molana sahibi e ngriti kokën dhe tha: "Hazur, un jam i gatshëm që të pranoj porosin tuaj, por kush do të më jap vajzën në këtë pleqëri?" Dhe Mesiu premtues selam qeshi. Pra, kjo ishte porosia e tij, që ai tregohe i gatshëm për çdo porosi që jepte Mesiu premtues selam. Sot disa njerëz janë entuziast për të bërë më shumë se një martesë, por ata këtë gjë e bëjnë duke shkatruar martesën e parë. Pra, përpiqen të gjallërojnë martesën e dytë duke shkatruar të parën. E kjo është tërësisht kundër Islamit. Mesiu premtues selam e ka ndaluar këtë gjë, një gjë të tillë. Pastaj duke treguar që Hazrat Kalifi i dytë thot që nderi që ka Molana Nuruddini në xhamatin ton është aq i madh saqë edhe pse fëmijët e tij disa prej tyre janë bërë kundër xhamatit dhe kalifatit, ne prapë se prapë Hazrat Molana Nuruddinin e përkujtojmë me nderim të madh. Dhe lutemi shumë për të. Kjo që u tha në ngjarjen e mëparshme që një prej shkaqeve, një prej faktorëve për të rritur xhamatin është lindshmëria e lartë e fëmijëve. Dhe Kalifi i dytë thotë që Mesiu premtues selam kur dëgjonte ndonjë propozim për martesë për ndonjë antar të caktuar të xhamatit, ai ndër pyetjet e para që bënte ishte pikërisht kjo, që aty ku do të martohe, sa vëllezër dhe motra janë ato. Edhe për të kuptuar se çfarë lindshmërie ka fisi në fjalë. Dhe madje Kalifi i dytë thotë që mbaj mend që edhe në çështjen, edhe në rastin tim, edhe të tim vëlla Mia Bashir Ahmedit, kur erdhi koha për martesë, Mesiu premtues selam kërkonte që t'na martonte në fiset ku ka lindshmëri të lartë. Kur erdhi propozimi i martesave tona pra në të dy vëllezërve, Mesiu premtues selam tha që duhet të shikojmë se çfarë lindshmërie, pra sa kanë lindshmërinë fiset këto dy fiset. Edhe pra ai shikonte që sipas porosisë së Profetit sallallahu alaihi wasallam, gratë duhet të jenë edhe waluden, pra që lindin shumë. Këto ditë njerëzit bëjnë planifikime familjare. Ka vende ku theksohet kaq shumë për këtë gjë saqë caktohen edhe ligjet. Por disa prej tyre tani po i therasin mendjes, sepse njeriu kur fillon të luftojë kundër ligjeve të Zotit, vjen një kohë që ai pendohet. Ishte një kohë kur Kina kishte bërë ligjin që asnjë shtet as kinez nuk mund të lindë më shumë se një fëmijë. Dhe përndryshe do të dënohej. Do të dënohej me ligj. Edhe aty për këtë arsye filluan abortime, numri i abortimeve u rrit jashtëzakonisht shumë, dhe ka edhe vende të tjera ku ndodhin gjëra të tilla,
Dhe tani po thuhet se nëse do të vijojë e njëjta situatë, atëherë pas një farë kohe njerëzit nuk do të kenë fuqinë e lindshmërisë dhe breznit do të kenë një boshllëk kaq të madh midis njëra tjetrës, saqë ata nuk do të kenë më forcën e krahut. Ky është rezultati kur njeriu tenton të luftojë me ligjet e Zotit. Kjo ishte thjesht një parantezë. Duke ju rikthyer sërish jetës së Hazrat Kalifit të parë. Kalifi i dytë i Mesihut premtuar selam tregon një ngjarje në lidhje me besnikërinë dhe përullësinë e Maulana Nuruddinit. Thotë që gjatë jetës së Mesihut të premtuar selam, kuzhina e xhamatit ka pasur shumë punë, shumë vizitorë vinin, mirë po nuk kishte në një zyrë të veçantë e cila merre me organizimin e sendeve, me blerjen e mallit e të tjera. Kur vinte për shembull dru, pra lënë djegse dhe linte nevoja që njerëzit të ndihmonin për t'i rezervuar ato, për të mbajtur ato pra në magazin. Dilte punëtorja dhe bënte thirrje ka ndonjë që të ndihmoje për t'i futur drunjt brenda, dhe ahmedianët që lëviznin aty me njëherë i përgjigjeshin dhe ndihmonin dhe bënin këtë punë. Mirë po, njëherë kam parë vetë që ndodhi diçka shumë interesante. Atëherë Hazrat Maulana Nuruddini nuk ishte sigurisht kalif, sepse Mesihu premtuar Islam ende ishte i gjallë, por i gjithë xhamati ishte në dijeni për statusin që ai kishte në xhamat, për dijen e tij, ishte në dijeni për nivelin e tij të bindjes, të besimit e të dijes. Kështu që Hazrat Kalifi i parë, pra Maulana Nuruddini, po kthehe nga xhamia Aksa, ku ai kishte mbajtur një vas për komentimin e Kuranit, dhe ndërkohë koha ishte vrentur dhe në kuzhinën e xhamatit drunjt sapo kishin mbritur dhe punëtorja si gjithmonë doli për jashtë dhe bëri thirrje, a ka ndonjë për t'i futur drunjt brenda, sepse mbase do të bjerë shi. Dhe askush nuk ia vuri veshin. Dhe Hazrat Maulana Nuruddini, i cili e dëgjoi thirrjen e saj, edhe me njëherë u tregua i gatshëm edhe filloi t'i mbante pra drunjt ose atë lënë djegse që ishte aty në shtëpinë, edhe e fuste brenda shtëpisë së xhamatit. Duke parë atë, sigurisht nxënësit e tij nuk do të rrinin larg, edhe ata me njëherë erdhen edhe filluan ta ndihmonin. Hazrat Kalifi i dytë thotë se kështu ndodhi 2-3 herë që unë kam parë vetë, kështu që kaq i thjesht ishte ai, saqë nuk shikonte se ai kishte një pozitë të lartë, por edhe në raste të tilla me njëherë jepte dorën për të ndihmuar. Duke treguar dashurinë e kalifit të parë të Mesihut të premtuar Islam ndaj Mesihut të premtuar, Hazrat Kalifi i dytë tregon një ngjarje tjetër shumë interesante. Maulana Nuruddini e njifte Mesihun e premtuar Islam që para deklaratës së tij, dhe që atëherë ai kishte bërë si shprehi që e thirrte me mbiemrin e tij Mirza, pra këtë e bënte për shkak të respektit dhe për shkak të dashurisë së madhe që kishte ndaj tij. Dhe kjo vazhdoi edhe pas deklaratës së Mesihut të premtuar selam, madje edhe atëherë kur ai Maulana Nuruddini ishte bërë kalif. Dhe disa të pamend këtë e quanin si mos respektim ndaj Mesihut të premtuar selam.
Kalifi i dytë thotë se mbaj mend që në xhamin në Aksa një herë ai vet në një fjalim kishte thënë që disa njerëz më keq kuptojnë duke thënë se unë nauzubillah tregoj mos respekt ndaj Mesihut premtuar Islam kur them Mirza, kur i drejtohem me fjalën Mirza, por këtë e bëj nga dashuria e madhe që kam ndaj tij. Kështu që Hazrat Kalifi i dytë thotë që nuk duhet të gjykosh askënd nga fjalët e tij, por nga kuptimet që ato fjalë sjellin. Pastaj duke treguar dashuri të dy anshme, Hazrat Kalifi i dytë radhiyallahu anhu tregon një tjetër ngjarje të kalifit të parë. Të gjithë e dinin besnikërinë dhe dashurinë që kishte Maulana Nuruddini ndaj Mesihut të premtuar selam. Po ashtu kjo gjë nuk ishte nga njëra anë, por ishte ana sjelltas. Mesihu premtuar selam kishte shprehi që dilte për shëtitje gati për ditë. Dhe ai kishte një shprehi që ecte me shpejtësi. Ndërsa Hazrat Kalifi i parë, pra Maulana Nuruddini, nuk ishte mësuar me të ecurit e shpejt. Dhe ai çfarë bënte? E shoqëronte Mesihun premtuar selam kur Mesihu premtuar selam niste shëtitjen, dhe gjatë rrugës vinte një rap i madh dhe Hazrat Kalifi Maulana Nuruddin sahibi qëndronte atje, ule aty, edhe ndërsa Mesihu premtuar selam bashkë me sahabët e tij e vijonte shëtitjen, edhe kur kthehe Maulana Nuruddini sërish i bashkohe grupit. Dhe një herë dikush ja përmendi Mesihut premtuar selam që Maulana Nuruddini nuk vjen për shëtitje. Mesihu premtuar selam tha, jo, ai vjen çdo ditë. Edhe pastaj ati u tregua që ai vjen, por mbetet atje te rapi, edhe nuk vjen më. Dhe kur e mori vesh këtë Mesihu premtuar selam, Mesihu premtuar selam gjatë shëtitjes kur shikonte se Maulana Nuruddini nga shprehja e tij, se nga që nuk ecte shpejt, po mbete mbrapa, qëndronte aty dhe e pyeste e thërriste Maulana Nuruddinin duke thënë, Maulvi sahib, çfarë mendimi keni rreth kësaj çështjeje? Edhe duke dëgjuar Mesihun premtuar selam, Maulana Nuruddin sahibi po vinte me vrap edhe i përgjigje pyetjes. Kështu pas pak kohe kur sërish Mesihu premtuar selam me të ecurit e shpejt shkonte çik më tutje, ndërsa Maulana Nuruddini për shkak të shprehisë së tij mbete përsëri mbrapa. Sërish Mesihu premtuar selam dale aty edhe e thirrte duke thënë, Maulvi sahib, çfarë mendimi keni rreth kësaj çështjeje? Edhe Maulvi sahibi, Maulana Nuruddin sahibi sërish vinte me vrap edhe i përgjigje Mesihut të premtuar selam. Kështu ndodhte dhe përsëri Mesihu premtuar selam dilte para dhe Maulana Nuruddin mbete mbrapa. Edhe Mesihu premtuar selam sërish ndale edhe kthente kokën dhe pyeste Maulana Nuruddin sahibin, Maulvi sahib, çfarë mendimi keni rreth kësaj çështjeje? E Maulana Nuruddin sahibi sërish vinte me vrap dhe i përgjigje Mesihut premtuar selam. Kështu ndodhte vazhdimisht. Dhe Mesihu premtuar selam këtë e bënte që Maulvi sahibi të mësohej me të ecurit e shpejt, pra që ai të kishte këtë shprehje që të rinte pranë tij gjatë gjithë kohës. Në përgjithësi mjekët nuk e ecin shpejt, Kalifi i dytë bën një koment, sepse ata zakonisht qëndrojnë në klinikën e tyre, edhe kur atyre u duhet të shkojnë për të parë ndonjë sëmur, në raste të tilla zakonisht mjeti nga i sëmuri vjen edhe e merr mjekun. Pra, për këtë arsye ndoshta Hazrat Maulana Nuruddin sahibi nuk ishte mësuar nga kjo shprehje, por Mesihu premtuar selam ishte ai që donte ta mbante gjithmonë afër. Kaq dashuri kishte ndaj Maulana Nuruddinit Mesihu premtuar selam, saqë tha ato fjalë që kam përmendur në fillim, që kush bode agar har yek zamat Nuruddin bude. Një tjetër ngjarje interesante e Hazrat Kalifi të parë që tregon besnikërinë që kishte ai ndaj Mesihut premtuar selam nga njëra anë, dhe nga ana tjetër mbështetjen e madhe që ai kishte tek Zoti i Madhërisëm. Hazrat Mesihu premtuar selam gjende në Delhi
bashkë me vjerin e tij, Hazrat Mir Sahibin. Vjeri i tij u sëmur shumë nga zorët dhe mjekët thanë që ai duhet të operohet, por disa njerëz këshilluan që ai mund të mjekohet edhe me mjekësi popullore. Dhe Mesiu premtuar selam nisi një telegram Maulana Nuruddin Sahibit duke thënë që e jani menjëherë në cilën do gjendje që jeni. Ashtu siç jeni. E jani menjëherë ashtu siç jeni. Këto ishin pak a shumë fjalët e telegramit. Ky telegram kur erdhi në klinikën e Maulana Nuruddin Sahibit, ku ai ishte i ulur, ai atë e shoqëronte edhe mjeku Ghulam Muhammad Sahibi. Maulana Nuruddin Sahibi tha se Ghulam Sahib qohuni, edhe atëherë ai nuk kishte as pallton me vete, dhe mjeku doktor Ghulam Sahibi tha që atë shkojnë në shtëpi të marr pak lek. Ai tha se jo, porosia e Mesihut premtuar selam është që të vi në gjendje që jam për momentin. Ai nuk kishte as para me vete. Doktor Ghulam Sahibi tha, atëherë si të shkojmë? Ai tha, shkojmë një herë edhe pastaj Zoti vetë do ta rregullojë. Ata nisën në këmbë deri në Batala. Pra Batala ishte afër 15 kilometra larg nga Kadiani. Pra një njeri që nuk ishte mësuar me të ecurit, ai duke u përgjigjur thirrjes së imamit të kohës, nuk ngron të shkojë deri në këmbë deri atje. Edhe pastaj treni kishte pak kohë që të nisej treni, ama ata nuk kishin marrë as biletat sepse nuk kishin para me vete. Dhe doktor Ghulam Muhammad Sahibi tha se tani çfarë do të bëjmë? Ai tha ulu këtu edhe do të shohim. Dhe ndërkohë vjen komisari i qytetit dhe i drejtohet Maulana Nuruddin Sahibi duke thënë se a jeni ju Maulana Nuruddini? Ai thot po. Ai thot që un kam gruan shumë të sëmur, un kam biseduar me drejtorin e stacionit, treni ka edhe 15 minuta për të ardhur. Edhe unë kam biseduar me të që të mbajë trenin derisa ju të vini të vizitoni, të shikoni gruan time edhe të jepni ilaçet. Kështu që komisari e mori Maulana Nuruddin Sahibin në shtëpi, ai e pa bashkëshorten e tij, dha ilaçet, recetën pra, edhe komisari përsëri e solli në stacion edhe u ableu të dyve biletat e trenit, duke thënë edhe 50 rupi kesh, duke thënë që kjo është një dhuratë e vogël nga ana ime. Edhe pas ata shkuan në Delhi edhe e mjekuan Mir Sahibin. Pra kjo ishte statusi i pozita e lartë e Hazrat Kalifit të parë, pra e Maulana Nuruddin Sahibit. Kjo praktika e Zotit është që ai sprovon robrit e tij, ndërsa ata robër të cilët mbështeten fuqishëm tek Zoti i Madhrishëm, tek ai pra janë të tillë që kur nuk shtrojnë dorën para askujt, kur nuk trokasin ndonjë derë për ndihmë përveç derës së Zotit të Madhrishëm. Ndodh që njerëzit e tillë kalojnë ditë të tëra pa bukë, pa ngrënë edhe pa pirë asgjë, por përsëri ata mbeten tek pragu i Zotit të Madhrishëm. Ndodh që ata bëhen kocka, përsëri ata nuk lëkunden, edhe Zoti i Madhrishëm u dërgon shpallje të tjerëve, dikton, frymëzon të tjerët në zemrat e tyre që shkoni tek filan robi im edhe ndihmojeni atë. Por ama vet ata nuk trokasin në një derë tjetër përveç derës së Zotit të Madhrishëm. Kështu ishte njëri edhe Hazrat Maulana Nuruddin Sahibi. Hazrat Kalifi dytë thotë që por ne duhet të dimë që ne duhet të egzagjerojmë gjëra. Disa njerëz, siç për shembull ata që janë lahorit, tentojnë ta ngrejnë Maulana Nuruddin Sahibin në një nivel që nuk është njerëzor. Por këtë e bëjnë për arsyet e veta. Por Hazrat Kalifi i dytë thotë që ne duhet të shikojmë se Hazrat Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte dashuri të madhe ndaj Hazrat Abu Bekrit, njësoj siç kishte Hazrat Mesiu premtuar Islam ndaj Maulana Nuruddin Sahibit. Por Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam erdhi në botë, a mund të themi që Kurani kishte ardhur për ta vendosur nderin e Abu Bekrit? Nuk është e vërtet.
Në të njëjtën mënyrë nuk mund të thuhet që Mesiu premtuar selam kishte ardhur për të treguar pozitën e Maulana Nuruddin Sahibit. Pra, ne duhet të jemi realist dhe nuk duhet të mitizojmë çështjet ose njerëzit. Megjithatë, përmendja e realitetit për ta falendruar edhe njeriu edhe Zotin është e rëndësishme dhe e domosdoshme. Ndodhi një herë që Mesiu premtuar selam ishte në shtëpi dhe ishte i sëmur. Vjen një vizitor i cili, pra një Ahmedian, i cili i thot Mesiut premtuar selam që edhe kishte qenë i sëmur edhe ishte mjekuar nga Maulana Nuruddin Sahibi dhe u bë shumë mirë. Edhe Mesiu premtuar selam qohet nga gëzimi nga shtrati dhe i drejtohet bashortes duke thënë se shikoni se Zoti e ka sjell Maulana Nuruddin Sahibin këtu. Po të mos vinte ai, kush do të shikonte këta mira të sëmur që vinë në Kadian. Edhe tha që pra kështu që Maulvi Sahibi është një favor shumë i madh i Zotit të Madhërisëm dhe pra kjo ishte një falënderim, një mirënjohje ndaj Zotit dhe ndaj Maulana Nuruddin Sahibit dhe këtu nuk ishte as pak egzagerim. Hazrat Kalifi i dytë tregon edhe një ngjarje tjetër duke u referuar një sahabi të Mesiut premtuar selam që rezaton fuqishëm thjeshtësinë e madhe që kishte Hazrat Maulana Nuruddin Sahibi. Ky sahabi në fjalë thotë që kur e kuptoi vërtetësinë e Mesiut premtuar selam, kishte ardhur në Kadian, pra erdhi në Kadian dhe donte për të bërë bejt në dorën e tij. Dhe teksa po gjende në xhami, tha që erdhi një njeri i cili u ul aty tek këpucët ku ishte rafti i këpucëve, ku ishin këpucët. Edhe sahabi në fjalë tha që kur e pat njeri mu duk jo i tha që mu duk jo i zakonshëm dhe fillova të mbaja syt te këpucët e mia sepse mu duk sikur ai do të më vizte këpucët. Edhe më pas asaj mbledhje tha unë bëra betin edhe u largova nga Kadiani edhe pas pak kohë Mesiu premtuar selam ndroi jetë. Edhe unë mora lajmin që pas Mesiut premtuar selam dikush me emrin Maulvi Nuruddin Sahibi u bë kalif i xhamatit ton. Edhe unë u interesova dhe shkova në Kadian përsëri për të bërë betin, për të rifreskuar betin tim. Por kur erdha në Kadian, kur i dhash dorën për të bërë betin, edhe pash të njëjtin njeri që e kisha parë atë ditë në xhami, të cilin i kisha kujtuar se ishte vjedhës, mund të ishte vjedhës i këpucëve, edhe kaq turpe ndjeva në veten time, saqë nuk e imagjinojmë dot. Pra kjo ishte thjeshtësia e Hazrat Maulana Nuruddin Sahibit, që ai gjithmonë rrinte në fund, edhe ndodhte që Mesiu premtuar selam pyeste ku është Maulana Nuruddin Sahibi dhe ai çohej edhe dilte pak para. Edhe përsëri Mesiu premtuar selam pas pak kohë pyeste për Maulana Nuruddin Sahibin dhe ai përsëri çohej edhe dilte para. Kjo ishte gjendja e tij. Allahu na mundsof që ne të ndjekim standardin e Maulana Nuruddin Sahibi. Sot po zhvillohet Gjelsa Salana e Mauritiusit. Xhamati i Mauritiusit atje po feston edhe 100 vjetorin e themelimit atje. Lutuni që Gjelsa e tyre të shkojë mbar dhe ky vit të jetë një gur kilometër për të sjellë suksese të mëtejshme në të ardhmen e Mauritiusit. Lutuni që edhe aty ka ca njerëz të cilët punojnë për të dëmtuar xhamatin. Lutuni që xhamati të jetë i mbrojtur nga sherri i tyre dhe Gjelsa Salana e tyre të shkojnë mbar në çdo aspekt. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر